15 plumba blin shpues janë drejtuar në drejtim të lokalit të Rapa Osmanit, një prej aktivistëve të hershëm të Partisë Socialiste në bashkinë e Sukthit. Rapa Osmani në një intervistë për 24 deklaroi se deri tani nuk ka probleme me persona të tjerë, por dyshohet se shkaki i këtij sulmi me armë të ndodhur në orët e para të mëngjesit të datës 2 qershor është detyra e tij e re, të cilën e pret në ditët e ardhshme. Ai pret që të jetë administrator i bashkisë së Sukthit. Në orën 6 të mëngjesit, kam konstatuar kur jam çuar që ishte i gjujt në lokal. Jam futë se lokali ka një derë në brënda dhe kam parë që janë thyrë gjamat dhe kanë qenë edhe plumbat. Kanë gjetur gëzhoja? Gëzhoja nuk kanë gjetë, se diku ata keqbërësit që kanë bërë autort i kanë bletha. Kanë gjetë plumbat brënda, më tepër e mbajtë në si zyrë elektorale, zyrë partije. Mund tjetë sepse unë këto ditë presë edhe një emërim për administrator të Sukthit. Nuk duhet të flasë për premtime në Gjushdakos, po flasë për vendimin e asambles të Sukthit, Parti Socialiste, për të bërë unë administratori. Deri tani, policia e Durrësit ka shoqëruar 6 persona banorë të fshatit të Sukthit për sulmin me armë. Autorët e këtij sulmi mbeten ende të paidentifikuar, ndërsa Rapo Osmani, por edhe personat e tjerë të cilët janë të afërm të ti e miqë të ti, presin që policia e Durrësit të zbardhë ngjarjen e ndodhur në orët e para të mëngjesit të datës 2 qershor.